Mirë mbrëma të gjithë shikues të emisionit Summer Mini Coffee me Labin. Është emisioni i fundit sa i përket këtij sezoni dhe mysafiri i fundit është vet Labi. Zbashku me menaxherin e këtij hoteli kaq të bukur, Lakeside Hotel. E duri me ju. Por që e kompliqe dhe darkën kështu na vjen ball për ball në Summer Një kafe me Labin të fundit, se kom prit. Mirë se erdhe, mirë se gjeta. Knaci, ka qenë kjo për ju dhe aqë ma tepër ku fakt guzoni mundu me pasë mësafirë interesante dhe interesante jemi edhe ne dy këto komunikim, po pa zarë po më do këtë thonë. Fundit. Fundit. Pa zarë po më do këtë thonë të erë, s'këna pytje, pytje të kena drejt për drejta. Po të presë. Qëre, dhe gjam, e ki pasë edhe vetë, ki pa punën si prezentusë. Kështu që më sëmë prej gjithmonë bishë mu. Nuk është letë. Unë jam shumë i lumtur edhe jam me fatë për ta bëj gëzuar kështu. Faleminderit shumë, faleminderit. Jam me fatë që faktikisht jam pjesë e këti vendit mrekullueshëm. Vërmicës, sa që ma tejtë për... Se unë gjithmonë jam kritiku pëse i thëmë Lakeside Hotel, po... Ska dhije. Po i kom thonë diqikur me zemë. Se kena me deadline. Mu po më interesan, në fakt, i ki pas mundësin të pak ta. Kryesisht, përshka punës dhe angazhimit, sidomos e shtundja mbrëmje që ka pas njerëz dhe ka funksionu, sidomos restorani, jashtëzakonisht mirë, mund vjen mirë. Po, ndështë reagime ka pas prej miqve të rrethit. Sa ju kam pëlqy këto storje që kemi bu? Ka pas shumë reagime, njerëz prej qytetet tjera, sidomos, kanë ndihmu si adres për në ardhme, po, mirë po, e meta ka qenë që s'kanë mujtë mi shfrizu gjitha produkte që na veqë i pregaditëm për mi bogat, i shko ku i rëthona për të kërjume, po, rezultati shumë i knaqëm. Ajo kryesoria. Kur erdhem, e di që kemi porosit njën e për tjetërin. Unë kom porosit edhe pëse s'dashta me bo në atë njënë që që kam bo me gjithë guzoni me këjtë mësafert. Unë për durimin për porosit i këto, kështë që kur erdha, thash, kakalecat në të qullin. Në një dorë për hojna, pa buks për një shojnë. Traditës të rrinë amas. Dëgjon, tradita ka qenë gjithmonë të një shqiptarë, që pa buks t'kallë shukë, kështë që edhe me ardhë diri këto, është pa mundshme, pa dorë të mësë më shkohë. Ja zbën. Do të nami insistu ma shumë që njerës mësë me dollë unë të prej këto. Mësë më le me folve që në? Nuk pëtë la me folve që ty, me pytje, nëse kështu me qenë ma konkret ashtë se rëthonat nga kanë ndryshu gjithve. Ankesat si gjithve janë edhe tonat, mirë po edhe një farforme në menagjim pregaditje nga ka fërcu kjo situatë. Ka qenë e paparashikushme, ka ndiku shumë planifikime që nuk kem mujtë me kryu orar stabil, produktet nuk i kem posë sigur ta që ka do të ofrojmë, që ka do të shërbejmë, për shkak se varsisht varej nga vendimet që do të mirëshin për ne. Ka qenë shumë interesant reagimi njerëzve stresi për shkak të prenotimet që kanë qenë për dasma, për pishin, për dhoma, për spa. Ajo situatë u konë shumë interesant se njerës të besojshin që na kena ma shumë informata se media. O, e nga ta është reagimi shumë interesant, kërë më tërshën e prej diasporës, e, po na pingojnë a lojmet, po ju qka ditë, o, prit, qka na dhojnë, qa ju dhojnë juve dhe neve. Po, përgjithsi, kena mujtë me funksionu me restoran, oferta ka qene mirë, ka qene atraktive, jem kujdes kualiteti mësë me mungu, shërbimi mësë me mungu, edhe për kundërthirjeve që kanë qenë gjithmonë që stopit jeti reduktum, mos të kryojmë numër të madhë njerëzve. Besoj që edhe stafin në këtë mënyrë ka mujtë mu pregadit ma mirë, se s'kanë logarit në backup, po është do është një kryshëm punë vetë, tash po shpresojna për mirë.
Mu më vjen mirë që në fakt çdo kush që ka ardhur dhe që ka qenë që ka pas lidhje të drejtë për drejta bashkë me mua, që në një farë mënyre më ka falendëruar për mikpritjen që ja keni bërë ju, sidomos. Edhe sidomos gjithë ata mysafirë që i kanë pas javë për javë në historie të realizuar të Guxonit, ku më pak kanë thonë, ej, faleminderit shumë se Darka ishte fenomenale, përgatitja, stafi i mrekullueshëm, edhe mbi gjitha në fakt që ajo ishte një mrekulli. E kështu që kur ta bojnë, domethënë shumica e mysafirëve, njerëzve, dyqysh ndihesh mirë. Kem tolerancë vetëm gabime njerëzore. Po. Di me gabu. Dina me gabu, dina me bo mirë. Di me fal. Di me fal, fatmirësisht, mas çdo veprimi, çdo gabimi nuk janë qëllimet e këqija dhe shpresoj që si ekip kemi mërri me bo diferencën. Ideja është edhe konkurenca mu forcu, që edhe na mu sfidu prej konkurencës, për arsye se kompleksi si kompleks ofron shumë shërbime, shumë produkte, edhe nëse si jemi konkurent real, atëherë nuk është edhe interesant për neve me ekzistu si kompleks si rezort. Durim, veçën për bëj pyetje, bënëm edhe ti mu pyetje, lirësht se kjo na jemi në tavolinë, kështu jemi të përbashkët, bënëm pyetje. Ta është që për shembull që jam më shkoj mendja, me cilën pjesë të hotelit je i lidhur më shumë, se i din gjitha birat e skuta, duket po, me cilën pjesë je i lidhur më shumë? Po, më shumë jam i lidhur te pjesa e kuzhinës, masë që edhe unë jam zhvillu prej kuzhinës, realisht në ato ditë kur jam me stres, me presion, është e vetë një hapsirë ku unë e gjojë se cimë. Ta shu këmë ronë qafë dhe kuzhinjera ma shumë. Po, fatë mirësisht pe kena mundësin, pastaj mi zhvillu krejt ato trajnimet, recepturat edhe para pregaditjet. Normal, kur ju të regoj tafërmve so hapa bëjmë rana ditës, nuk mundët me besu kërkush, po është hapsirë shumë e madhë dhe dy herë. Mi bo gjiro komplet kompleksit, veç e te i kaloj normën e hapav ditorë që duhet mi pas. Cëla pjesë ushqime, mas shumë ti t'kalon për shtypje këtë na. Që ato, ose pjesën e kritikave që ti kanë bënë meqët, mas shumë ti. Në fakt nuk është që më ka njep kritika, ka njep se cëtë ka jep lavdata. Ashtë mu bu korekt kështu. Sa i përket meje, unë jem, si do mës e din shumica, e din rejti, din familia, që unë nësë shumë fakt urtoj diko edhe jem, si do mës në vendet bregretare, me mbjohen gjithë kohës drejken edhe darken, si do mës e me nxezin jo, po drejken e darken unë fruta detit. I kam kështu që pik dëpë, dhe me thonë nuk e di pse, po ama zi, më vjen që ashtu, edhe këtu ka qene pa mund shumë me ardhë, vishë kërështë rali qeni për para, edhe mësë me ly fruta detit. Këtu lingvini me fruta detit, pasat me fruta detit, peshkën si peshkë, dhe me thonë, për gjithësi, unë qka e kom provu, mu i me thonë që një dheqët madhe kështu, edhe ato me plus, stafit edhe kuzhinjerit, për shkak që me të vërtet, ushqimi detit është fenomenal. Edhe peshku është i jashtëzakonshëm. Në këtë pjesë jena të provu me kriju parime. Ani pëse të një pjatë kërkohet që edhe shia tjetë e kompletume, mirë po njëjtë në kohë dhe du të ruen vlerat ushqyset të produktit që njerëzve që i porositin edhe i konsumojnë. Të ruitja e vlerat ushqyset të produktit nuk ka kompromis. Të paktën që ato që e konsumojnë anë dhe vlerat ushqyse mja konsumu që minimu trupit edhe shëndetit individit. Sidomos tash kjo pjesa shëndetsis, ja kina mësu që tash prej media për punën e imunitetit, ja kur. Dhe faktori kryesor që ndikon në imunitetin e njerit veç është njërat ushqymit, aktivitetit fizike, tash njënën pjesë nga veç pëmunu me plëcu edhe me nejtë mirë asoj. Durem e në ti që, në fakt, po du me bu pyetjen, po pesho kamarjeri. Erë duka. Pesho që erë. Erë po më duket. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Tash po kalojnë a nivel tjetër të muhabetit.
Po, a? Për ushqimin tash mos folëm, veç e shijoj, na? Jo, po, na kena mundësi me shiju. Spo t'i qamet veç, tash mupi dhe pyjtje kur i posh. Faza testuse në hotel, pikryna krejt bashk me stafet. Po. Te pjesa e saunës, veç duhet me prit më nau tret pak ushqimi. Edhe... Fazën testuse e kanë kry këtë mitë. Na kërë në ardhë, dilën e fundi që kemi post prej këtu hit live atet, të mitë e kanë përfundu me pishrinë, me saunë. Më spëtsojnë edhe ty, shef se këmë provu mira, bënë edhe njerë. A jene për me imunë? Jo, po, dhe më thonë, janë okej, janë tripa, okej, për... Qërë në dëgjam, unë me thonë, me provu, nuk kom nevoj për me provu, se e di. Qysh bëhet, po hajtë sa për emision. Që duhet. Kështë që vazhdojnë ajo, e njejta. A je këna që në tese? Po, mirë. Për kundër eksperiencav që i kam pas në të kalumën, po më rrinë mirë mi kapë sa në të shpejt. Jënë gjemë dhe vojzë atë reja. Besoj që kanë mi kontribu edhe të regut punës në të ardhmen. Që që është në shërbim të komunitetit komplet kompleksi. Tash kjo pjesa me dhoma, me spa, me restoranet nivele ndryshme që alos s'kanë mëri mu kompletu. Besoj që përveç shërbimeve që kanë mi pranu, shërben edhe për me marë informata, pasi që po më nëmë me kriju një identitet edhe një unitet, se të pjesa në pritjës, të pjesa shërbimit, të pjesa e detajev, edhe besoj që gjithë shka do t'kaloj. Gjithë shka me staf të reduktum, në fakt gjatë kësaj periode, po këta, në fakt, cilët janë, mu më karo personalisht me ta, jënë jarë zakonisht sjellshëm edhe jarë zakonisht punëtor. E mbi gjitha komunikim. Kanë me gjdo, unë e shumë me gjdo klient dhe me thonë faktikisht i bojmë për veti që edhe ko pas kohë edhe për me ardhë, me mikpritjen, me shërbimin, me busqeshjen, edhe pse me busqeshjen nuk pjoshohin qatë po vrejhen dhe me thonë se gjithë kohës dhe me thonë janë me maska. Po, nuk është keqë nëse edhe klienti shërbjet vetë. Po. Është një loj eksperience, cilit edhe i kryohet edhe mundësia, nëse ke mundësin të ardhme me bo kuzhin të hapën ku edhe klienti ka me gatu vetë, ajo ka me qenë edhe një plus ma i madhë. Përshkak se e përjeton gjdo përveç shijës, nështë edhe në momente caktu me ka mundësi me ka natë presionin edhe stresin e punëtorit dhe deri sa të finalizon një pjatë. Është interesant edhe në të armën që ka duhet me bëte pjesa e aktivitete vargëtuse, ku edhe atë besoj që nuk do të mungojnë shumë aktivitete, përveç kjo pjesa e muzikës live që është bo gjithkon, duhet me egzistu edhe forma tjera ku mësafirët me një vetën komplet edhe si në shpit vetë. Familia është prioritet, pjesa ma atraktive që do tjetë edhe për ty kur vjen me familje, fëmija me gjithë vetën në gjithë moment, ato duhet me qenë shumë kujdeshëm, përveç që aktivitetet vargëtuse duhet tjenë edhe aktivitetet edukative, përshkak se përveç zhvillimit biznesit, është mirë me kontribu edhe në komunitet. Po, durim, shpesh herë mu ka po pyetja dhe me thonë prej njerëzve, në fakt, cilët edhe nuk jetojnë në Kosovë, po jetojnë edhe jashtë vendit. Edhe se unë, zakonisht, kur e përmendi e bëj publicitetin e hotelit, unë tëmë gjithmonë është si në Turqi. Që në fakt i kështë e ki me gjitha kushtet e mundshme, njëjtë që shkojmë në Turqi, i ki edhe këto. Kanë me qenë qmimet të arsyshme? Qmimet të arsyshme, se di sa është formullë reale me thonë, mirë po një maj me garantu që qmimet, përveç qmimet të regut, kena me qenë ma të lirë të në tregë. Ideja është me punu gjdo formë me matematikë, edhe
më zbërthyjmë në përqindje, edhe në momentin kërë zbërthejat në përqindje dhe nuk ka shmime pa o shalë, automatikisht kena me qenë edhe matë lirë në tregë. Na jena të vedishëm për krejt situata që në kriju, jena të vedishëm për kushtet ekonomike të masës dhe jena të interesum të punu me masën për shkak metrat katror, mundësis të shfryzimit kompleksit, nuk duhet mu drojt ose me pas frik njerëz nga paragjykimi kur të shojnë i kompleks të madhe dhe tash me thonë këtu është shtrejt. Shtrejt, po. Duhet në ardhë më na provu, për mu bindë. Unë qka mundona me ka një kujdeshëm, realisht kur t'i shes produktet si pako, mu mundu mjavë zbërthy edhe mjavë spjegu qaq mirë që realisht ju del shumë ma lirë se me shku me bloku një qmim që jënë mësu me pagu në tregë. Ajo është e vërtet, është të ndodhë, po besoj që me kalimin e kohës kanë mu bindë dhe me po që krejt pjesa tjetër është veç paragjykim. Durim, unë e di që në fakt ne kemi mu taku edhe herave tjera, kemi me qenë bashkë, zakonisht edhe me shikue se në fakt kemi mundu ko pas kohë që t'jemi, edhe prej shtatore që t'kemi, edhe emisione prapë, të vazhdojnë kjo darka të bëhet në drejkë, përshkak se emisioni një kohë mëllabin në shkon në drejkë, kështu që drejka ka me vazhdu, jo dark, po drejk, gjatë ditës faktikisht ka më realizu edhe storia si storia edhe emisionit si emision, me musafirës të ndryshëm që vinë e shiojnë specialitetet të nga që gjdo i allë, pastaj, pse jo, kemi me pasë, nuk i dihet, lirohemi pej pandemis, jemi gjithë shka në regull, dohë dhe që në fakt vitin e ri e presim në like site, si djetë, nëse veç lirohemi pej pandemis. Ato nëse lirohemi pej pandemis, për këtë vit ri, na vitin e ri jashtë në borkina me pejtë në minus, veç analojnë mundësin më ko për qofë, edhe me bo gëzuvar, ato s'kina me bo pytje shumë ato heqë, o jashtë, lem që du. Kina akullë, po me onë akullë, veç lena mundësin më bo bashkë, se me të vërtet ka qenë shumë stresuse, është për të ardhë keqë, mirë po, Qoftë e kalume, po shpresëm gjithmonë që të heket. Po, ishallah, nuk kemi me pas rastet të reja edhe rritjet numrit, apo edhe këthim COVID-19. Për juve tash, sa për merni me i nati që së është kompleksin Prishtin? Dhe gjam, faktikisht nuk për e marrë me i nati, po mu po mjenë mirë që pa më qeshë për Prishtinës, edhe në amin zisë presi me dalë për Prishtinës edhe me shku diko. Kështu që ndështa t'i shku në Prishtinë, i natë t'i shku në për këtatë Prizrenit e të rëthinës, po shuqirë për Zotit që është këtu, po më bëgjitha është një urë lidhë se shumë e mirë, se ndollë që t'i edhjen shumë shpesh, ozdraj drejtë Shqipërisë, kërë një natë e bëjë këtu, një natë e bëjë në Shqipëri, apet këthejna një natë këtu, edhe shkojnë Prishtinë. Kështë që, apeshe që bjen dy natë këtu, një natë atje. Oshë knatësi që është këtë pjesë, në fakt, dhjakmi duhet me marë që me pasë edhe një t'il, në me thorë, Prishtinë, përshka që më të vërtit është me gjitha kushtet, po Prishtina mundet të marrë me shiju se nuk o lakë, rruga autostrada është... Për hirë të koreksisë dhe transparentës kërë e bone krasimin me Turqi. Për parësin që ka e kena me Turqi është klima. Klima, po. Tu tash lokacionit, realisht geografisht, kështë Kosova një që ka klimën mesdëtare dhe është njona ideale për organizmin e trupin e njeriut. Na kina më mënu me shfrydzu këtë përparsin maksimum, që ka presëm të ardhëmën me bashkëpunu me fermere dhe bëjqë të rëthinës, të zonës, të vendit, që të pak të në dhatu produktet bio që ka kultivohen këtu, na mi marë, mi trajtu në qatë njërë që me të vërtet me mëri, me kontribu edhe në kuzhinën tradicionale, me pasunu, është e pasë mjaftushëm, mirë po,
pak a shumë mja dhonë edhe atë sensin edhe shmekin e shekullet 21 edhe të kohës që jena të jetu. Kam pas mundësi shikuesit ku në fakt i kisha Arbënora me pa, ku ka përësit për shoqin e vetë prej Tiranës djathë. Llojet e djosnave, se na përzitin fruta detit, po. Se na merr malli për Shqipërinë, me shku më ngër fruta detit, e që ja ku i kemi këto. Mirë, masi s'ka përzit qanë shorët. Ata Shqipëris, mi si spresi më ngër djallë shorët, pugoqen, po. Tane, plinë, vësa e shumë gjona tjera. Durim, parim diri shumë respekt, knaqësi që bashkëpunojmë bashkë, edhe është do të takohemi veç për të mira. Jeni të mirë së ardhën, parim diri shumë. Si në shpit ju. Gëzuar edhe për fundë kështu. Faleminderit shumë. Ne dhe takohemi edhe me emisione tjera cilat e realizohen të Like Site Hotel.